Jemi rikthyer në transmetimin ton të drejt për drejt për të shkuar tashmë në një tjetër lidhje direkte me Skype, këtë herë nga Barcelona në Spanjë, me profesor Arben Merkotin, i cili është drejtori i grupit të nanobioelektronikës dhe biosensorëve në Institutin Katalan të Nanoshkencës e Nanoteknologjisë në Barcelonë, për të folur më shumë rreth asaj se si po i kthehet Spanja normalitetit pas Covid, dhe pa diskutim për të prekur pak pikërisht studimet me cilat është duke u marë grupi të cilin drejton profesor Arben Merkoci, dhe ne falenderojmë shumë që gjeti pa kohë të jetë me ne në këtë lidhje të drejt për drejt. Profesor Arben, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje, është kënaqësi të jem me ju sot, faleminderit për ftesën. Ka nisur herë dita për ju sot? Në fakt, sot këtu është ditë pushimi, është ditë feste. Okej, okay. A mund të thuash pak se a janë duke ju rikthyer normalitetit spanjollët tashmë pas disa masave lehtësuese që ka dhënë qeveria këto javët e fundit? Po, në fakt, Spanja është po futet, është duke futur ka një periudhë disa javore normalitetit, dhe kjo po bëhet me një plan shumë rigoroz, pra ka një plan i cili është i përcaktuar fare mirë, mjaft mirë me disa faza, që filluan nga faza 1, 2 dhe 3, 0, 1, 2 dhe 3, Në fakt, të gjitha krajinat, Spanja ka disa krajina, kanë të përcaktuar fazën ku ato janë, pra çdo krajinë duhet të përcaktoj në bazë të dhënave të nivelit të epidemisë, se në cilën fazë duhet të jetë. Për shembull, Barcelona, ku unë jetoj, dhe Madridi, që kanë qenë zonat më të prekura nga epidemia, janë akoma në fazën 1, ndërsa pjesa tjetër e krajinave ka hyrë në fazën 2, dhe ndonjë bile ka hyrë në fazën 3. Këto faza kanë të bëjnë me të gjitha aktivitetet që janë të lejuara apo jo, dhe të cilat në fakt të zbatohen me shumë përpikmëri edhe nga njerëzit, dhe janë shumë mirë të detajuara nga ana e organeve të cilat bëjnë kontrollin dhe menaxhimin e situatës. Prej disa ditësh janë raportuar shifra në rënje, si të infektuarve ashtu dhe të jetëve të humbura për fat të mirë. Kjo ka bërë që të lehtësohen këto masa, por vihet re ndonjë neglizhim, sepse e njëjta gjë është duke ndodhur në shumë vende të tjera. Pas lehtësimit të masave, njerëzit sikur i neglizhojnë këto masa dhe më pas rifillon sërish rritja e numrit të infektuarve. Çfarë po ndodh sa i përket këtij aspekti në Barcelonë, në Spanjë? Në fakt, duhet patur shumë kujdes nga ato që ka thonë edhe specialistët, virologët, epidemiologët. Virusi është akoma aty, kuptohet, ky përmirësim ka ardhur pikërisht nga distancimi social, nga masat e marra. Kuptohet, tani jemi në fazën e rihapjes, por kjo nuk do thotë që virusi është zhdukur, pra duhet shumë kujdes, dhe në fakt, unë do thoja që në Spanjë në përgjithësi njerëzit e kanë këtë parasysh dhe tregojnë kujdes përsa i përket distancimit. Kuptohet, ka dhe raste si në gjithë vendet e tjera që njerëzit edhe shpengohen edhe kalojnë pak nga ekstremi në ekstrem, dhe vihet re për shumë në disa zona, në pikërisht në zonat janë më të populluar, në zonat me më shumë qarkullim dhe kontakte njerëzish. Kuptohet, janë hapur dhe baret, ato kanë rregulla për shembull përsa i përket distancës midis njerëzve, por në disa raste edhe nuk zbatohen mirë. Dhe në fakt dalin dhe lajme që her pas here del një ngritje një infektimit në disa zona, dhe pikërisht vjen, do të thoja, nga këto mos kujdesja. Pra unë do thoja që duhet shumë kujdes që të zbatohen rregullat, sepse virusi përsëri është aty dhe mund të rritet infektimi, dhe kuptohet me ardhjën e vjeshtës mund të ketë edhe ndoshta një val të re, dhe duhet shumë kujdes. Tani do të ndalemi pak tek pikërisht fusha juaj e studimit, ajo e nanobiosensorëve. A mund të na tregoni pak më në detaje se si është e lidhur ajo pikërisht me COVID dhe me çfarë po merret grupi juaj i studimit momentalisht?
Nanoteknologjia në cilën unë punoj dhe pikërisht pjesa që ka të bëjë me nanobiosensorët i dedikohet zhvillimit, dizajnimit dhe aplikimit të pajisjeve të reja, të cilat kanë të bëjnë me diagnostikimin në përgjithësi në fushën e shëndetit, por edhe me problemet e mjedisit, të sigurimit, përsa i përket ushqimeve të tjera. Dhe në këtë kontekst ne jemi shumë të interesuar dhe në fakt nëpërmjet një ndime që kemi nga instituti ku unë punoj dhe nga shteti spanjoll, ne po punojmë, një pjesë e grupit që unë drejtoj po punon edhe për COVID-19-ën, pra për zhvillimin e disa teknikave të reja diagnostikuese dhe për përmirësimin e disa dispozitive, instrumentave që kanë të bëjnë me zbulimin e parametrave që kanë të bëjnë me COVID-19. Ne po punojmë duke përdorur teknika të cilat bazohen në nanomaterial, nanogrimca, të cilat mund të ofrojnë rritje të ndjeshmërisë. Ju ndoshta e keni dëgjuar që pajisjet, testet që përdoren për diagnostikim kanë probleme në lidhje me ndjeshmërinë, për shembull testi që ka të bëjë me zbulimin e virusit i cili bazohet në PCR-n, pra amplifikimin për sa i përket RNA-s, DNA-s, ADN-s që ka vetë virusi, janë testet të cilat kërkojnë kohë dhe janë me një kostë relativisht të lartë. Ajo që ne po bëjmë është të shikojmë mundësinë e këtyre zbulimeve, por mbi bazën e testeve alternative të cilat janë me po aq ndjeshmëri, por me kostë më të ulët. Okej, tani, a i është dhën aqë shumë rëndësi shkencës deri tani kur ne u përballëm me këtë virus dhe në një farë mënyre shumë po komentohet se është gjendur e pa përgatitur, si shkenca, ashtu teknologjia, ashtu edhe shëndetësia në shumë vende të botës ku në fakt u përballëm me kapacitete jo aqë të duhura për të përballuar të gjithë këtë pandemi. Ashtë kjo koha kur shkenca dhe teknologjia duhen marrë më seriozisht se kur, profesor? Pa tjetër, në fakt, ky është i moment që tregon vërtet rëndësinë që ka shkenca dhe teknologjia. Pasi të përballosh pandeminë, kërkohen mjete, kërkohet teknologji, pasi bëhet fjalë për diçka komplet të re, dhe kur bëhet fjalë për diçka të re, siç është një virus i ri që sapo del, ai ka nevojë të studiohet urgjentisht, ai ka nevojë të përballohet me teknikat e diagnostikimit të cilat do të mund të realizonin marrjen e të dhënave, pra rezultatet e diagnostikimit në mënyrë të shpejtë, me cilësinë e duhur dhe kuptohet dhe me kostet përballueshme. Të gjitha këto bëhen dhe do ishin të mundur nëse vërtet shkenca dhe teknologjia do ishin të përgatitura, por kjo do të thotë që edhe shkenca dhe teknologjia kanë patur edhe mungesat e tyre dhe tashmë kur kërkohet një zgjidhje, të gjithë i kanë sy tek shkenca, dhe ndoshta përpara se të ndodhte kjo, dhe shpresoj që në të ardhmen do të kjetë parasysh pra se sa i rëndësishëm është investimi në shkencë dhe teknologji, pasi problemet të tila kaq të ndërlikuara, kaq komplekse, të panjohura, kaq të panjohura, vetëm një shkencë e cila vërtet investohet, ndihmohet në investime nga shteti, nga institucionet, por edhe nga fondet private, është në gjendje që ta përballoj. Dhe në fakt megjithatë ka pasur një përpjekje të jashtëzakonshme në të gjithë botën, shkencëtarët nga të gjitha anët përpiqen për përmirësimin e teknikave, vënien në dispozicion teknikave të reja të diagnostikimit. Po kështu edhe për teknikat e kurimit, dhe në këtë kontekst edhe ne këtu në Spanjë, shteti spanjoll, siç e thash, ka vënë në dispozicion urgjentisht fonde të reja urgjente për kërkimin shkencor, dhe të gjithë po punojmë në këtë kuadër, ne po punojmë. Pra, roli i shkencës në këtë situatë është jashtëzakonshëm, dhe unë shpresoj që ndoshta është një nga mësimet që ne duhet të nxjerrim nga kjo pandemi. E sa mësime na ka dhënë kjo pandemi, profesor? Shumë mësime, po unë shpresoj që njerëzimi asnjëherë nuk pushon së
mësuari dhe gjithmonë ka diçka të re që na bën të reflektojmë dhe pikërisht unë do të flas për atë pjesën që më takon, pjesën e shkencës. Unë do thoja që vërtet shpresoj që ato që e kanë në dorë financimin, ato që e kanë në dorë këtë mbështetjen, nxor duhet nxjerrë një mësim shumë të madh se sa e rëndësishme është shkenca, se vetëm ajo mund të jap zgjidhjet e duhura dhe unë kam besim të plotë që shkenca po përparon, shkenca ka shumë mundësira dhe ndoshta në të ardhmen kur të ketë edhe ndoshta situata të ngjashme, përballimi do jetë akoma më mirë, se shpresoj që edhe fondet do të jenë akoma më serioze dhe arritjet kuptohet më të mëdha. A mund të na thoni pak më me fjalë më të thjeshta për gjithatë që janë duke na ndjekur, sa i përket këtyre teknikave të analizës së virusit, se çfarë mund të propozoj pikërisht shkenca me cilën ju merreni, nanoteknologjia. Çfarë mund të propozoj për teknikat e reja të analizave të virusit? Po, me kënaqësi, së pari shkurtimisht unë do të thoja që për të folur, për të kuptuar teknikat e reja të diagnostikimit, duhet studiuar mirë virusi. Ne shkurtimisht për të treguar diçka për sa i përket strukturës së tij, kur bëhet fjalë për diagnostikimin e virusit, ka shumë mundësira diagnostikimi. Në ratë parë, virusi është një grim shumë e vogël me dimensione disa nanometra deri në 100-200 nanometra, flitet në brendësitë të tij, ai ka një material gjenetik, ka acidin ribonukleik, i cili është pikërisht ai informacioni gjenetik që ka të bëjë me llojin e virusit. Kuptohet nga kjo pastaj varen dhe karakteristikat e virusit, se si ai do të sillet, se si ai shkakton infektime të tjera të tjera. Pra, një mundësi është detektimi i materialit gjenetik, i cili aktualisht bëhet me teknikat e amplifikimit DNA-s. Në fakt, ai material gjenetik është acid ribonukleik që është brenda, i cili duhet ekstraktuar, duhet më pas transformuar në DNA, dhe ky më pas me një teknikë amplifikimi që quhet PCR detektohet. Pra, bëhet fjalë për një proces i cili është relativisht i gjatë dhe ka një kosto relativisht të lartë. Ajo që ne po mundohemi të zhvillojmë, kuptohet dhe grupet e tjera, është alternativa e kësaj teknike PCR-s. Që të përcaktosh virusin, pra një mënyrë është përcaktimi i materialit gjenetik, por neja që më mundohemi është të përcaktojmë disa proteina që ndodhen në sipërfaqet e virusit. Pra në vendin të përcaktojmë atë materialin gjenetik që është brenda, ne duam të përcaktojmë atë që ndodhet jashtë dhe që është më shpejt për më i lehtë për të përcaktuar. Po, dhe që kërkon më pak kohë ndoshta. Më pak kohë, por kjo kërkon, kuptohet, teknika shumë të ndjeshme. Dhe këtu pikërisht hyn nanoteknologjia. Ajo që ne po mundohemi të zhvillojmë është teknika të cilat janë me një ndeshmëri shumë të lartë, pasi përcaktimi i këtyre antigjenëve, quhen proteinave që ndodhen në sipërfaqen e virusit, përcaktohet mbi bazën e përdorimit të disa receptorëve. Këtu mund ka disa lloje receptorësh, mund të jenë antitrupa, mund të jenë edhe aptamer. Ne po mundohemi të konsiderojmë disa tipa receptorësh dhe mbi të gjitha materiale dhe platforma të cilat e rrisin shumë ndjeshmërinë e përcaktimit. Për shembull, po mundohemi të përdorim metoda elektrokimike, po mundohemi të përdorim edhe materiale të reja të nanoteknologjisë siç janë grafeni, të cilat mund të arrisin shumë ndjeshmërinë e përcaktimit. Dhe ne jemi akoma në punë sipër. Kjo është një mënyrë. Mënyra tjetër që ne po punojmë është që në vend që të përcaktohet, kuptohet, një mënyrë është përcaktimi i virusit, por mënyra tjetër dhe shumë e rëndësishme në pamje klinike është përcaktimi i antitrupave që formohen kur personi është infektuar. Dhe ky është një informacion shumë i rëndësishëm nga vipamja epidemiologjike, pasi përcakton shkallën e infektimit dhe periudhën kur ndodhet personi i cili është infektuar. Okay. Dhe për të bërë këtë,
duhen përcaktuar disa antitrupa dhe kuptohet ka disa antitrupa që shlirohen. Në momentet caktuar të infektimit, pra në fazën e parë, ditën e parë, ditën e 5, ditën e 15, ndryshon përqendrimi i këtyre antitrupave, ndryshojnë dhe llojet e këtyre antitrupave. Ne po mundojmë të përcaktojmë disa antitrupa me metoda multiplexe, pra të përcaktojmë njëkohësisht këto antitrupa, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të japim një panoramë reale të situatës klinike që ndodhet i sëmuri, dhe kjo është shumë e rëndësishme për të përcaktuar nivelin e imunizimit dhe kuptohet për të marrë masat e nevojshme. Dhe të gjitha këto përsëri me platforma nanoteknologjike, të cilat realizojnë përcaktimin e shumëfish, multiplex, por edhe me ndjeshmëri të lartë duke përdorur nanogrimca, duke përdorur grafenin, të cilët janë materiale të fundit që përdor nanoteknologjia për shumë aplikime. E kuptojmë. Tani, përgjatë gjithë këtyre javëve që kemi lënë pas, ka qenë një, le themi, një periudhë e mbi ngarkuar me informacion, me lajme, me studime, me hulumtime, me përfundime nga grupe ekspertësh si në kontinentin amerikan ashtu edhe në Europë, dhe pas kësaj ka pasur shumë hipoteza e teori nga më të ndryshmet, e gjithë kjo është mbushur me konspiracion, le të themi. Është folur shumë për rrjetin 5G dhe rrezatimet se mund të jenë një prej shkaktarëve të këtij virusi. Po flitet shumë pikërisht për chipet që mund të vinë me vaksinën e re. Personalisht nuk i besoj fare, sepse ne jemi të kontrolluar që kur kemi hyrë me një adresë e-maili në internet e tjera si këto. Gjithsesi, ju si mendoni, si e shihni të gjithë këtë konspiracion në historinë e pandemisë? Këto historitë konspirative janë të njohura, edhe gjithmonë njerëzimi është munduar të ngrejë teori, të shpjegojë me mënyrën e vetë, dhe të gjithë njerëzit kanë të drejtën e tyre të hipotezojnë dhe të kenë teoritë e tyre, por unë si kërkues shkencor i besoj vetëm teorive të cilat janë të nxjera, janë të provuara në me një kërkim shkencor rigoroz në laboratore shkencor. Dhe shumë nga këto teori që kam dëgjuar, për mua, duke u bazuar edhe në punimet shkencore, janë të pabazuara, të paktën deri tani, në bazë të çka, për shembull, për sa i përket origjinës së virusit, ka pasur shumë teori, por ajo që për mua është rigoroze dhe që është e pranueshme për momentin është ajo e cila, për shembull, është publikuar në revista shkencore rigoroze, siç është Nature Medicine, që tregon që virusi është lindur, është krijuar në mënyrë natyrale nga kombinimet dhe kontaktet e specieve të ndryshme etj. Po kështu pikërisht këto ditë kishte edhe një studim këtu nga një grup ekspertësh në Spanjë të gjenetikës, të cilët shikonin që pikërisht në zonën e Spanjës ka pasur edhe ndoshta edhe një version të ri, sepse viruset ndryshojnë karakteristikat, ndryshojnë edhe karakteristikat gjenetike. Për shembull, ata shikonin që pikërisht në mënyrë aleatore ka pasur një ndryshim në mënyrë natyrale, pra një version i ri që është krijuar dhe ka patur këtu në Spanjë. Pra, unë besoj pikërisht tek këto teori, të cilat janë bazuar në eksperimente në laborator, në studime shumë rigoroze, dhe absolutisht nuk besoj tek teorirat që shkruhen fliten lart e poshtë, por që nuk i shikoj të publikuara në revista rigoroze. Pikërisht. Pasi kjo është për ne gjëja më e rëndësishme, pra kur fillojmë dhe merrem me një studim, gjithmonë i referohemi studimeve të cilat janë pikërisht në këto revista, të cilat ne u besojmë dhe jo në deklarata shtypi lart e poshtë. Okej, gjithsesi besoj janë të pak ata që ndjekin burime të sigurta informacioni, që të mos bien pre këtyre hipotezave që qarkullojnë në portale, në media nga më të ndryshmet në të gjithë botën. Për ta mbyllur, profesora, mund na thuash pak se a kanë nisur të bëjnë plazh spanjollët? Barcelona besoj me ka pasur traditë të marrë një peshqir, një katalanës, dhe të shkoj pikërisht në plazhet aty afër të bëj plazh, por ne duke gjë e rekte nga Shqipëria, sepse do mësohemi pa shezlonge dhe pa çadra këtë verë. Gjithsesi, a kanë nisur të bëjnë plazh tani katalanasit?
Jo, është ndaluar, plazhi për momentin. Nuk jam shumë i sigurt, po ndoshta një zonë e cila ka rritur në fazën e tretë nga këto ishuj të Spanjës është lejohet, dhe këtu në Katalunjë, në Barcelonë ku jam unë, pritet të vinë fazat e tjera, por besoj me këtë ritëm që ka dhe kontrolli, kuptohet po zbatohen dhe rregullat, edhe kjo do të arrij, besoj që do kemi një verë me një plazh ndoshta jo normal si gjithmonë, por diçka e cila mund të jetë ndërmjet me midis një plazhi normal dhe aty në kohën e me shumë distanca e distancimit. Nuk e di si do bësh, presoj që njerëzit të zbatojnë rregullat, pasi plazhi me akumulimin e njerëzve është vërtet një burim infeksioni ndoshta dhe duhet patur kujdes. Me aq informacion sa keni, do t'i hap kufit Spanja edhe me vende jashtë Bashkimit Evropian për turizëm ndërkombëtar? Është folur dhe Spanja kuptohet për turizmin është shumë interesuar, këtu turizmi konsiderohet industri, pra industria turistike është shumë e rëndësishme dhe shteti spanjoll kam dëgjuar që po merr masat e nevojshme me përsa i përket kontrollit edhe mirëmbajtjes edhe sigurimit të pasërtisë së duhur nëpër hotele. Un besoj dhe shpresoj që Spanja do të ketë një hapje dhe flitet që do ketë një hapje, nuk e di eksaktësisht datën se kur do filloj, por kjo do varet, kuptohet edhe nga vendet e tjera, duhet kujdes, gjithçka mund të bëhet, por duhen zbatuar rregullat. Pra duhet ketaj distancimi duhet të mbahet edhe në kohë hapje, plazhi. Personalisht ju, nëse hapen kufit, do vini ti kaloni pushimet në Shqipëri, profesor, apo do zgjidhni Spanjën? Un kam shumë dëshirë të vinë në Shqipëri, kam shumë vite që jam në Spanjë dhe gjithmonë pushimet i kam bërë në Shqipëri dhe gjithmonë e them me familjen edhe me miqët e mi që pushimet pa Shqipërinë më duket sikur nuk kanë sens. Kështu që unë mezi po pres që të vinë në Shqipëri për pushime. E urojmë edhe ne që të hapen kufit. Shumë faleminderit. Ju falenderojmë shumë për kohën që gjetët edhe që na kushtuat së pikërisht për këtë intervistë dhe ju urojmë një ditë të mbarë dhe punë të mbarë mbi të gjitha. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi dhe unë ju uroj një ditë të mbarë dhe punë të mbarë dhe juve dhe gjithëve atyre që na dëgjojnë, shumë faleminderit. Faleminderit ju profesor, gjithmirat. Ishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë me Arben Merkoçi, aktualisht antar i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë dhe profesor e drejtori grupit të Nano Bioelektronikës e Biosensorëve në Institutin Katalan. Në fakt, një shkencë që merret me propozimin e teknikave të reja për analizat e virusit, na shpjegoi edhe të gjithë qarkullimin e teorive konspirative së fundmi në për rrjetet sociale sa i përket vaksinës, përpjekjes së ekspertëve e rrezatimeve e çipeve dhe profesor Merkoçi u shpres se këto duhen bazuar në fakte dhe në burime të sigurta informacioni. Mjafton një kërkim në revistat më prestigjioze shkencore për të kërkuar për këto teori konspirative që nuk figurojnë dhe kash mjafton për të mos i besuar. Ne do të bëjmë një shkputje për të rikthyer sërish në transmetimin tonë të drejtë për drejtë.